Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alemin. Wa usalli wa usallim ala ashra khalqil khalq mursalin. E falenderojmë dhe madhrojmë Allahun fuqiplot. Dhe të mati ashprejmë i falenderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta. Ashtë i pari pa filim. Ashtë i fundit i pambarim. E falenderojmë Zotin për gjdo dhunti që na i ka dhuru e me theks të veçant, e falenderojmë që kam bjell dhe instalu në gjokës ato, në zemrë ato, besimin e pastërt për të. Besim që jep shije jetës ton, punës ton, aktivitetit ton, dynjas ton, e jemi të bindur se do të jep edhe akiretit gjennetit ton. Për shëndetit selamat qofshin për të dashurin Allahut dhe të njërzisë, për njeriu në më pachësor të gjitha kohërave, për mësusin e kësaj bote, për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam. Të ndëruar vëllëzër dhe ju motra, lutëm që të jeni shëndashe mirë, lutëm që në këtë ditë gjumaje, Zotit Dhul Gjelal të ju mbuloj, juve, familjarët e juj dhe dashurit e juj, me gjitha mirësit dhe begatit e kësaj dite të e mi, a i që thërret për të kemira, a i bën thirje për një alternativë. A i cili thërret për të kemira, a i bën thirje për të kë një mundësi shtes për ka e mira. A i cili thërret për të e mira, a i është i mirë në shpirtin e ti, në besimin e ti, në familjen e ti, dhe dëshëronë, që kjo e mirë të rezatoj edhe të këtë tjerët. Ai nuk është i kënaqur që të mirën që e posedon të bagazhoj në vetëvetën e ti. Në mirë po ajo është i lumëtur kur të mirën që e posedon e shef duke u implementu edhe të këtë tjerët. Kurse, aja po ajo që paragjykon njerëzit thëretë tek përqarja, tek ngrirja, tek konflikti. E neve në këtë ditë gjumaje, e marim këtë mësim, se besimtari bardë këtë shpirt të se besimtari ka këtë mision në dynja, se besimtari dëshiron që të mirën të ndaj me të tjerët e sa më pak të paragjykoj për të tjerët. Zotë i Dhul Gjelalë, në Kur'anin Fisnik thot fa dhakkir inma anta mudhakkir lasta alehim bi musaytir për kujtoj avo profet për kujtoj o ti besimtar sepse përkujtimi kujtimi është i mirë ju bën dobi njerëzit dhe zaton ti je për tua kujtu dhe rikujtu masës e nuk je për ti mbizotru ata e nuk je për ti qortu ata dhe nuk je për ti kritiku ata. Të dashurit e mi, Zotit Dhul gjelal, ati i qofsh mi fal, ai cili par, i cili ashtë i pari pa fillem dhe i fundit i pa mbarim, a i cili e din shka fshefin zemrat e tonë, sytë e tonë, mendje tona, se shka fshifët në thëllësit e tokrave, detrave dhe qjeve, i ka bërë zemrat e tona një kafaz që nuk mund të hy dhe të depërtoj, asë kush në zemër post lumit Allah, gjallë shanu hua, gjallë gjallalu. Andaj, shumë njerës, sëtë në këtë kohë po pojetojmë, kanë dëshirë të hy në zemrat e tjerve, kanë dëshirë të kontrollojnë zemrat e tyre. Shumë e njeri ka dëshirë me pas qasje në zemrën e tjetrit, e aqë më shumë dikush shkonë më largë, sa që dhe ti paragjykoj zemrat e tyre se qka barti në mbrëndësin e tyre. Për këtë, kjo islam i yni gjigant, në Kur'anin familartë, ka s'jil një shembol shumë praktik. Në luftën e Uhudit, Mohamed Mustafaja pati humbje bukur të mdha, edhe ekonomike, edhe njërzore, mirë po e humbi edhe betejen, e humbi edhe luftën. Pozicion i shigjetarve ishte i cili e humbi luftën. Ata i leshuan pozicionet, edhe pse ishin të urdhuruar nga profeti Muhammed a.s. për mos me i leshu pozicionet. Ishte një nxarje një që pastaj nxali dilema, nxali debate të shumëta edhe sa ishte gjallë profeti Muhammed, edhe në ato momente bukur kritike, kur ishin duke e vlerësu se si, erder, si erdhëm deri e këmbja, kishin para gjukime nga më të ndryshme, kishte mua dhe biseda. Mirë po zote ati që fshmi falë, izbriti a jetë kuranor Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi wasallam, dhe i tha, fa rahmetin min Allahi linte O Muhammed, ti vetëm që ishe i but, që ishe i sjelëshëm, që ishe i urt, ti u fute në zemrat e tyre dhe u bëre i afert për të tjerët. O le u kun të fadhën gali dhe lë por si kur tishe ti i vrajt, arrogant, si kur të ishte, të ishe mendje madhë, si kur të ishe injërus lën faddu min haulik, njerëzit kishen me ikë nga ti. Andaj, këtu është një mesaj shumë i madhë, që Zotë i kërkon nga nejë të jemi të urtë, të jemi të qetë, të jemi dashameres, të jemi ofër njerëzve, të jemi të thjeshtë, të jemi modestë, sepse si kur të ishe arrogant njerëzit, do të largohen nga teje, nga te. Andaj, fa'fu'an hum, ofroju falja t'yve njerëzve, ofroju falja t'yve njerëzve, o staghfir le hum, kërkoj Zotit falje për ata, kërkoj që Zotit i falja ata njerëz, o shawir hum fil amër, dhe konsultohu do thot me ta. Do shurit e mime për më bëj mirë ka procedura. Për më bëj të dhe unë të mirë, pa tjetër se duhet kemi një prejardhje familjare të mirë, duhet kemi një babë, një nanë të mirë, një gjysh, një gjyshe të mirë, një stërgjysh stërgjyshe të mirë. Donë procedura, si kur që edhe për të bëri legë, ka dhe procedura. Do shurit e mi. Për këtë profeti Muhammed a.s. të regon, një njeri ju drejtu një personi duke thënë, ty nuk të falë zoti, para gjykoj, hyri në zemrën e ati personi, tha ty nuk të falë zoti, e kur profeti e ndëgjoj, o habet, sa që u mërzet, dhe tha, kush është ta i njeri cili i merë kompetencat e zotit në dorë, zoti, po u dërgonë, selam dhe mesaj, juve dhe të gjithë mbar atyre që bartin para gjukime. Thotë zoti, unë këtë njeri e kam fal, kurse ty ti kam refuzu veprat e tua. Andaj do, shurit e mi, nuk nga ka hje si besimtar të para gjukojmë. Ne i duke jetu në një ko bukur të vështirë, këtë globalizmin, këtë modernizimin, dhe po mirën vesh njerëzit dhe po ndëgjohën. Andaj, mos para gjyko, sepse para gjykimi është helëm, para gjykimi është vrastar, para gjykimi e lëndon shumë atë para gjykusin, si kur qëtë njëjtën ku ishka këton dam, lëndim, dhe më katon vetin për këtë botë dhe për botën tjetër. Andaj, nuk ka mundësi të hynë, asë kush në zemrën e tjetrit dhe të thot, se ti je i sinqert, ti je besnik, ty zotin gjalëshanu u të dënë, apo të kondërtën, ti nuk je i këtil, ti je i mangët, ti je i atil që nuk do të kaplon shpërblimi zotit asë në këtë botë, e asë në botën tjetër. Për këtë, një njëri kështë të thënë. Më shtë regjistru se ka qenë një njëri me emën Ibn Abbas, i cili ka thonë, e gjith me ka mund të udhëzohët, ama Omerin nuk ka mund si të udhëzohët. Para gjykoj, për Hazret Omerin, Allah u qofti kënaqur me të, për dasht i dhul Gjelal, dhe udhëzu Hazret i Omeri, jo vetëm që udhëzu, mirë po u bë edhe pishtar i dinit islam, e njën nga së mundjet që e ka kaplu një pjesë të shëqëris, është mendimin negativ për tjetrin. Mendimin negativ për tjetrin. Jo, dashurit e me, neve jemi besimtar, neve jemi shqiptar, dhe gjithë mund të kemi mendim pozitiv, do të thot për të tjerët. Dhe masës njerëzve, tua shqichojmë të arriturat e tyre, jo dështimet e tyre. Ti ngrisim lartë për mes sukceseve të tyre, jo të mundohemi edhe të hulumtojmë në mangësit e tyre që ata ti ulim. Për këtë njëri nga djetarët bashkohor, po thotë, dikush, dikush, e ndëgjën zërin e një peme që bjen nga një dru, e nuk e shiqan që një pëll i tërë, po rritët, po lullëzën, nuk e shiqan dhe nuk e vlerëson atë, mirë po janë dëgjën zërit një pëmës që ka ra nga trungu i sajë. Do shurit e mi, është pyth Hazreti Omeri, Allahu qofti knaqër me të, për Hazreti Ebu Bekrin, ne e përshkruaj atë njeri. Një njeri me plët vlera, me plët virtyte, një njëri që historia islame e ka shkru dhe e ka përshkru me shkronja dhe me fjalet më të mira. Na e përshkru në ti, o Hazreti Omer, sepse ti e ke shoqërua të. Ti e ke shoqërua të. Tha, nuk falaj më shumë se sa që i shte i urdhruar nga zoti. E para. E dyta, nuk agjërajke më shumë se sa që i shte i urdhruar nga zoti fuqiplotë sepse tha ishte i dobët me shëndet. Nuk e kishte të memorizum kur anin të tërin. Nuk e kishte kur anin të tërin të memorizum. Tha po si arriti kjo, tha arriti në atë shkallën që të thot profeti Muhammed, pa po që adhe më shira zotit që më bitë, si kur të peshohet i tërë, imani i Ebu Bekrit, dhe gjithë umetit tim, imani e bubekrit dhe të ngritë. Imani e bubekrit dhe të jetë shumë më i lartë. Tha si është e mundur kjo, Hazreti Omeri u përgjish duke thënë, në zemrën e ti është evulosur një dashamirësi, që të rral njerëz janë ata që e bartin, a nuk para gjykon dhe nuk ka para gjykim për asë kënd, është njëri pozitiv, është njëri që i gëzot suksesit tjetrit, dhe është njëri që mërzitët me dështimin e tjetrit. Andaj të dashurit e me vëllëzër dhe ju motra, mës të gjykojmë atë që është në dorën e Zotit, për të gjyku. Mës gjykojmë. për këtë, Muhammed Fatiho ka thënë, o njerëz, pëtë një njerëzit, që ka i takonë njeriu njeriu me i bë pyetje. E mos i pyet një njerëzit ato shka i takon Zotit ati i kofsh mi fal me i bër ato pyetje. Andaj pyetjet e një pjesës së besimtarëve sot janë nga më të ndryshme. A falesh? Pse nuk falesh? A xheron? Pse nuk ka xheron? A e bën kët? Pse nuk e bën? Hm? Me me ton me një vrashtësi. Jo, doshuritemi, këta janë pytje ekskluzive që Zoti, Rabbul Alemini, ka me ja bë kërjesave të veta. Neve ka me na i bë. Kurse, Mohamed Fatiu thot, pytet duhet jenë një riu, një riu që ja bën, e ato janë si i ke halëti. A mund të të ndimoj diçka? A mund të të zgjidhi këtë problem une ty si je me shëndet, a mund të këshillaj dheqë? Këto janë pytjet, on që duhet me ja bërë njeriut, apo aj të mi bëj mu? Jo, pytje që zote ati që ofshmifal, i ka në kompetencen ekskluzive të ti për t'ja bërë krije së së vetë. Për këtë thot profeti Muhammed, mund një njeri të bën pun të minjëra, dhejër i sa të jetë largë, një hap gjenetit, mirë po ju zbulohet e vërteta dha i përfundon në zjarën e gjenetit. Zbulohet e vërteta qaj nuk e ka pas me hakikat, nuk e ka pas me pas tërti, nuk e ka pas me njetë të mirë. E, dikush në do bën punë të mira, punë të liga, më falni, dhe iri sa të jetë një hap lërëp gjenetit, mirë po ju zbulohet e vërteta. I vjen udhëzimi prej Zotit fuqiplot. Ju hapet gjoksi, i pastrohet zemra dhe mendja e tina dhe pranon të vërtetën dhe vazhdon duke vepruar dhe punu punë të mira, ai përfundon në xhennet. Andaj njerëzit e dijes, njerëzit e mirë lutën o Zot fundin më jap të mirë. O Zot, ma përfundoj jetën me iman, o Zot jetën më bën në fund të jem faqe bardhë para njerëzve dhe, dhe, para zotit ati që fshmi falë. Për këtë dashurit e me, profeti thot, mundet një njëri të fol një fjal jo të kontroluar, një fjal që nuk ja ka vërë veshin edhe atë shumë, mirë po me atë fjal, Hidhran dhe mërzit Zotin fuqiplot Hidhran dhe mërzit Njerëzit në përgjëllësi E Njerën nga ulemate më dhejt e islamit Iban Hajar El Asqalani Në librin e ti, Feth Hulbari Kur e spjegon këtë thënje profetike Thot, aja Fjall është gjykimi për njerëzit Se çka ka vendos zoti për ta Hmm gjykimi për njerëzit se çka ka vendosur Zoti për të. Dhe njerëzit thojnë, filani është e bër kët punë, xhehenamin e ka të sigurt. Hm? Ky është munafik. Ky është i prishur. Ky është i ktill. Subhanallah. Kto janë gjëra që Zoti Dhul Xhelali ka në kompetencën e tij. Nuk i kemi ne, ne jemi përkujtues, ne jemi këshilus, neve mundohemi me afru një zxidhje, me afru një këshil dhe një të vërtet, nuk jemi ata të cilët gjykojmë se ku e kanë vendin të tjerët në këtë botë apo në botën tjetër. Të dashurit e me, më ka pëlqy shumë një shembol, edhe zatën nga shembojt më dërtojt edhe jeta dhe neve për gjdo ditë përfitojmë nga shembojt e këtilë. Një shembol profetik, ku Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, ka pyt një dit, për një gru që kanë kalu 4-5 dit, nuk e ka pa atë gru. E e gru nuk ka pas një prejardhje familjare, apo familja saj nuk kanë qenë autoritative, nuk kanë qenë të pasur, nuk kanë qenë një familje me reputacijan, ka qenë nga një familje thjesht, modeste, dhe ka qenë me nëgjyrë. Ajo e ishte e këtilë. Mirë po bëjke një punë shumë fisnike, e pastrejke gjamine profetit Muhammed, po aqa dhe mëshira zotit që mbi të. E pyti, ku është ajo që nuk e kam pa? E shokët ju përgjigjen me përgjigje që sot indëgjojmë për një pjesës bukur të madhe, nga njerëzit edhe nga besimtarët, qa po pyt, qa po duhet ajo, nuk është me autoritet, nuk është e pasur, nuk vjen prej një familje autoritative, e kështu të tila. Profeti tha, po duhet di ku është, po interesohen për gjendin e saj, ka qenë e shtyme në mo shumë. Tha, në ka ndru jeti a Rasulullah dhe e kemi varos, nuk të kemi fëtuti. Profeti Muhammed i thiri që të gjithë, e janë i, ma të regoni varin e saj, dhe dilni mbra pa meje dhe fali namazin e gjenazës. Mirë po, atë shumë u lotë profeti Muhammed a.s. dhe e bëri një veprim gjatë faljes e namazit, sa që shokët asë njëherë nuk ishin mësu ta shihnin profeti në këtë formë. Pasif që përfundoj namazi, profeti Muhammed a.s. thamë, është zdrit dhe janë zdrit të gjitha vare, të gjitha varrezat sot dhe nga namazi dhe duaja që bëra për kët kanë përfituar të gjithë këta që janë kanë të varrosur këtu o dashurit e mi nga njeriu i mirë edhe kur të ndron jetë përfitojnë edhe të vdekurit nga njeriu i mirë përfitojnë edhe të gjallët sinqerisht nga njeriu i leg shpesh bezdisën edhe të gjallët, mirë po ndoshta bezdisën edhe të vdekurit. Thanë, si e bëre këtë vepremi a Rasulullah, thë për punën e fisnike që e ka bërë, dhe për veprimtarin e saj të bujshme që e ka pasë, për pastërtin shpirtërore që e ka bartën kjo, atë shumë ka qenë e dashur të zoti, sa që i madhe Allah dhul gjelal ka zbritur me lajke nga qjili për t'ju bashkan gjitë namazit tim dhe duave për të. Dhe aqë numër i madhi me lajkeve kanë zbrit në tokë, sa që unë ngritësha në majet të gishtrinjeve, nga friga se po e shkelin në njërën prej tyre. Andaj dashurit e me, mos para gjykoni masën, dhe njerëzit se qëfar në gjyre, qëfar pozite, anë nga fshati apo nga qyteti, nga kjo familja apo ajo familje, mirë po shqyqënja vlerat që i bartë i njerëzit shiqenja virtytët, karakterin, moralin. Për këtë Zotë i Dhul Gjelal, 1504 ajete kuranore i ka zbrit në kuranin famlartë që flasin për etik, për moral, për sjelje, për edukat, për kultur, për karakter, për njerë zilak. Andaj, t'jemi nga të tjilët, sepse thëtë profeti Muhammed, për sinceritetin që e ka pas kjo gru dhe për punën e saj, e Allahu i shiqen zemrat e tona, dhe i shiqen veprimet e tona. Andaj, lutëm që i madhe Allah dhul gjelal, të në bëj nga njerëzit të cilët jemi pozitiv, nga njerëzit që nuk bartëmi i nadë, zili, u rejtje, dhe shaketsi për asë kënd. bëj zoti dhul gjelal nga njerëzit e urt, të qetë, të dashur, human. Të bëj zoti dhul gjelal nga më të mirët për familje tonë dhe në familje tonë, na bëj Zoti të dobeshëm për të tjerët, të na bëjë Zoti pikë referencë për të tjerët. Na bëjë Zoti me këtë besim, me këtë iman, me këtë traditë, me këtë kulturë shqiptare që e kemi çrrshim bitort dhe të jemi të dobeshëm për të tjerët. Vetëm në këtë formë neve kemi krye amanetin e Zotit xhaleshanu në këtë botë. lajmë gjurm pozitive të përdërshme nga në gjeneratat që do të vim pas njëve dhe me këto veprime që i kemi bërë dhe të tjerët i shfridzojnë tonat, Allahu Dhul Gjelal nash shpërblen në gjennet. Lutëm që Zoti ju dhe njëve të najpranoj namazin e gjumas, të najpranoj gjitha duat që i bëjmë sot në këtë ditë gjumaje, që të najpranoj Zoti të gjitha sadakat dhe këshillat, që japmi në këtë ditë gjumaje dhe i madhi Allah dhul gjelal të jeti knachur me punën dhe veprimtarin ton. Walhamdulillahi, rabbil alemin, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuhu.